Mirëmbrëma dhe mirënjohjen time më të pakufishme, nderimin tim më të madh dhe përshëndetjet më të përzemërta për ju, qytetarët dhe qytetarët e Astirit, simbol frymëzimi për çdo qytetar në qendresën dhe betejën e tyre e tij për dignitet, për nder, për të drejtën e vet. Ju në një kohë shumë të vështirë, në një kohë kur regjimi ngjitej drejt majave të pushtetit, kur opozita zvarritej në batakun e regjimit, ju qëndruat të pamposhtur, shënuat rekord në protestën tuaj së bashku me Klevis Balliun për të drejtat që shkelmonte një regjim armiqësor, për të drejtat që shkelmonte një regjim banditesk, një regjim pa ligj, pa moral. Dhe ato ishin kohra të vështira, shumë të vështira, sepse zëri juaj bëj gjithçka që të shuhej, të mos dëgjohej, bëj çdo gjë që opozita të mos ishte, bëj gjithçka për një Shqipëri pa opozit, kurse ju qëndruat. Ndaj dhe them këtu para jush, ju jeni frymëzim i qendresës qytetare dhe meritoni nderimin më të madh nga të gjithë qytetarët e Tiranës. Meritoni një nderim ju dhe të gjithë qytetarët të cilët në këto vite bën gjithçka, u përballën dhëm për dhëm me narkodiktatorin, me Edi Ramën, njeriu që moralin kriminal të familjes së tij, moralin për i kriminalit babait tij biologjik, të xhaxhait tij, e shtroi në moralin e qeverisjes së tij kundër shqiptarëve. E shtroi në përqendrimin e gjitha pushteteve në duart e tij të zeza. E shtroi në bashkëpunimin e tij më të ngushtë me bandat më vrastare, me organizatat më kriminale, me kartelët e drogës. E shtroi në shkatrim në procesin zgjedhor dhe shtrim në zgjedhjeve në një farsë elektorale. E shtroi në plaçkitjen më të madhe të shqiptarëve në histori. Miq, ju garantoj se të gjitha pushtimet dhe të gjitha regjimet marrëzbashku nuk kanë plaçkit qytetarët e këtij vendi sa që ka plaçkitur Edvin Balluku dhe Lubi Rama me kompaninë e tyre. Por qendresa juaj, qendresa protesta juaj,
revolta juaj në periudhën më të vështirë ka qenë shpëtimtare. Ka qenë shpëtimtare për shpiritin opozitar të këtij populli. Ka qenë shpëtimtare për opozitën. Ishte shpëtimtare, do jetë shpëtimtare për Bashkinë dhe për Shqipërinë. Ku është sot? Ku është sot Hajduti që ju thoshte se ka mbjell 1 milion pemë pasi kishte vjedhur fondet e 1 milion fidanave? Ju dilte në televizor dhe u thoshte që ka mbjellur 1 milion pemë. Ku është sot ky Hajdut? Atje ku e meriton. Ju qëndruat në betejë të vështirë, të lodhur, të dëshpëruar, por nuk u dorëzuat. Jo, qëndresa në opozitë është mision. Nuk ka mision me fisnik për njeriu. Se çdo njeri mund thotë, tani jam tërhequr, tani s'po merrem më. Po ju nuk e thatë. Demokrat nuk e thanë këte. Jo, jo. Ndaj dhe ne arritëm shumë, arritëm në kilometrën e fundit. Dhe në këte kilometër, pa diskutim kemi vështërsi, por arritëm në këte kilometër pasi kemi plagosur bishën për vdekje. Pasi kemi damkosur Edi Ramën njëre për gjithmonë, si krye Hajduti i kombit. Arritëm, pasi dham ati, atë ndëshkim, atë plagat e dam, nga e cila ai nuk shirot më kur. Ju e pat, se si 8 rezoluta të gjitha forcave politike të qendrës djathtë në botë damkosin Edi Ramën si narkodiktator, damkosin Edi Ramën si armik të votës lirë, damkosin Edi Ramën si Hajdut të papërmbajtur, dhe mbështetën Partinë Demokratike, si një forcë politike që mbron interesat tuaja, si një forcë politike që ka një program shpëtimtar për Shqipërinë, që ka një program për qytetarët, në këmbjen e tyre, rrogave, pensioneve, shërbimeve të tyre, që ka një program për luftën me zero tolerancë kundër korrupsionit, për shtypjen me të gjithë forcën e ligjit të krimit, mbështetën Partinë Demokratike me besim të plot, se ajo është parti e vlerave e idealeve demokratike të qytetarëve. Miq, po të kthehemi jo shumë larg, po dhe 2 vite më parë, Edi Rama, i cili zëvendësoi vlerat, moralin e vlerave dhe të ligjeve të drejta, me moralin kriminal të familjes së tij, mbahej me lavdata fal korrupsionit që bënte dhe lobimeve korruptive të tij.
shpallej, shembull e tjerë e tjerë. Çfarë është sot Edi Rama në sytë e botës? Është djeli mirë, një turp qeveritar. Është një njeri i plagosur dhe i pa shpresë. Me cilin do që bisedoj, duhet të urfej këtu një të vërtet. Në mënyrë absolute, çdo njeri, i çdo funksioni që është, në mënyrë të çuditshme, në fund të bisedës, më thot Zoti Berisha, këto gjëra janë gjërat më të pabesueshme se mund të ndodhin. Janë gjërat më të paimagjinueshme se mund të ndodhin. Dhe ne persistuam, ne me vendosmëri, duke mbrojtur interesat tuaja, duke mbrojtur përpjekjet tuaja, duke mbrojtur qendresën tuaj, ne e zhveshëm atë lakuriq, siç është faqezni. Ne i treguam botës se ç'përfaqëson njeriu që sillet me atletet bardha për të tërheqë vëmendjen dhe për të harruar se kush është. Dhe sot, cili do që lexon raportin, cili do nga ju që lexon raportin e sotshëm të Komisionit Evropian të votuar në Komitetin e Punëve të Jashtme të Parlamentit, gjeni veten tuaj, gjeni fjalët tuaja, gjeni qëndrimet tuaja, dhe kjo është merita juaja. Është merita e jashtëzakonshme, nuk u mposhtët, po qëndruat, nuk u dorëzuat, po qëndruat pa mposhtur. Në rrjeshtat e para, raporti thotë se në Shqipëri, institucionet shtetërore në zgjedhje u shkrin me strukturat e Partisë Krimit, Partisë Edi Ramës, se zgjedhjet u zhvilluan në kushtet e Partisë Shtet, pra nuk ishin zgjedhje. Ky raport përmban gjithçka ju keni denoncuar. Është dëshmi, pra, është një dokument i qëndrimeve tona të drejta. Në këtë raport, Edi Rama akuzohet se mbrojti me mandat të krimit Lumi Ballukun, de facto veten e tij. Në raport, akuzohet Zoti Sadiku, Edi Rama akuzohet për investitor strategjik. Ti japi fund vjedhjes me investitor strategjik. Në raport denoncohet me forcën më të madhe nisman të shqiptare e Ballkanit hapur. Po, që e shkatroj bujqësinë e vendit. Por ne qëndruam, ne zbashku mbushëm bulevardin, ku ai do sillte Vučić e Zajevin. Pra, miqtë e mi, e kemi një ngushëllim. Vërtet s'kemi realizuar maksimalen që meritojmë, por kauza jonë është bërë kauzë botërore. Zëri ynë është bërë zëri ndërgjegjës shqiptarëve. Kemi sakrifikuar, por kemi qenë avokatër të interesit kombëtar, të interesit shqiptarëve. Jemi në kilometrë e fundit. Por sëri, rruga është e vështirë, por absolutisht Edi Rama është i pashpresë. Është i pashpresë. Dhe ne do ta bëjmë të kilometër
Do ta bëjmë për sakrificën tonë. Do ta bëjmë për fëmijët tanë dhe të ardhmen e tyre. Do ta bëjmë për dignitetin e shqiptarëve, për të ardhmen e Shqipërisë. 8 maj është dita jonë. Me 8 maj në rrugë dhe sheshet i Tiranës do t'u themi shqiptarëve se zotit e Shqipërisë jemi ne dhe jo banda në pushtet. Me 8 maj do t'i themi botës, Europës dhe botës, se vlerat, të drejtat, ka një avokat të pamposhtur jemi ne. Se jemi vendosur gjerë rikëthim në tyre të vazhdojnë betejnë tonë. Dhe se Edi Rama është jarmik i egër i shqiptarve, është jarmik i egër i të drejtave, i lirive, i mirëqenjes, i sigurisë se këti vendi është je keqe nga më të rrezikshmet me të cilën do ndahemi të sigurt dhe sa më shpejt. Edhe njerë të gjithë, ju falenderoj dhe të gjithë në datën 8 maj të ngrihemi madhërishëm rritën tonë paqësore në të drejtën tonë për dignitetin tonë, për dignitetin e kombit tonë, për dignitetin e vendit tonë. Faleminderit. Faleminderit, Dr. Berisha. Kalojmë tani në hapësirën tuaj të diskutimeve, komenteve, sugjerimeve, thirrjeve. Kush e dëshiron fjalën? Kjo zonja këtu? Mirëmbrëma zoti Berisha, mirë se erdhët në zonën tonë. Një pyetje kisha unë. Një pyetje për sa u përket të zgjedhjeve vendore që do afrohen. Se duhet një angazhim edhe një përpjekje maksimale. Pyetja konsistonte për kandidatët, kur do dalin, edhe nëse ka ndonjë plan të detajuar për fushatën në terren. Faleminderit. Marrim edhe 2 diskutime të tjera, pyetje të tjera dhe pastaj zoti Berisha do të përgjigjet. Po. Zonjusha atje. Përshëndetje i nderuar doktor Berisha, mirë se erdhët në Astir. Unë jam Alda Hajderasi, jam një nga banorët e zonës. Doja t'ju drejtoja një pyetje në lidhje me protestat, në lidhje me vazhdimsinë e tyre, duke marrë shkas edhe nga protesta e fundit, e cila për mendimin tim ishte një nga protestat më të dhunshme që është zhvilluar, duke patur parasysh faktin që qytetar të lirë, të thjesht dhe vim në marrin pjesë në një protestë paqësore dhe përballë kemi një kupol kriminale, bandit me uniform, të gjithë të urdhëruar nga qeveria, vetëm për të dhunuar qytetarët, për t'i helmuar, për t'i kërcënuar dhe për t'i burgosur pa drejtësisht. Mendoj që situata sa po vjen dhe po vështirësohet në protestat tona. Pyetja ime qëndron tek nëse Partia Demokratike ka një plan konkret apo një mendim tjetër për të vazhduar protestat, një plan për të mbrojtur qytetarët e tyre që vinë protestojnë. Faleminderit. Dikush tjetër? Po. Ka diskutime tjera? Vetëm ngrijeni dorën që t'ju shoh.
Atje në fund, po. I nderuar zoti Berisha, vi nga zona Hasit, quhem Ismet Gaza nga fshati Elshan. Kam një pyetje, do ketë zgjedhje në Partinë Demokratike apo s'do kemi? Edhe kush është i zgjedhur në Partinë Demokratike sot për sot? Me falënderit. Dikush tjetër? Po. Me mbrama doktor, mirë se ka ardhur në zonën tonë. Një pyetje shkurt kisha unë. Tani këta që kanë vjedhur, kanë bërë miliarda euro. Kur të hyjmë burg, do dalin prapë pasur apo do ju sekuestrojnë dhe i lekë? Se s'po kuptojmë domethënë. Kaq shkurt një pyetje. Faleminderit shumë. Po përgjigjem. Se jo, ashtu bëhe unë edhe po hyj një vit në burg, në rregull jemi. Lidhur me zgjedhjet vendore, ne shumë shpejt do të fillojmë përgatitjet për zgjedhjet vendore dhe për zgjedhjet e kandidatëve në Tiranë dhe në mbarë Shqipëri për këto zgjedhje. Dhe do bëjmë gjithçka për kandidaturat më të mira. Kandidatura të vërteta të qytetarëve në një mënyrë ose një tjetër mund të them se punë para përgatitore po bëhet. Kjo dhe e konsiderojmë procesin shumë transishëm. Ndërkohë, ne po marrim pjesë aktive në reformën territoriale. Tani, ka qytetar, ka mbështetëstan apo antar tanë që thonë pse uli me ta. Jo, ne për dy reforma, për reforma territoriale dhe reformën zgjedhore do ulemi me ta. Po të lexojmë këtë raport të shkëlqyer i cili i bën autopsin këtij regjimi si kur më parë. Si kur më parë. Dhe mos harroni një gjë. Ky raport është votuar nga socialist, nga dhe më të majt, nga popullor, nga i gjithë spektri politik i Parlamentit Evropian. Iku koha kur Edi Rama i shkruante në zyrat e tij raportet. Zëri opozit, zëri është dëgjuar mirë shumë. Dy misione fakt mbledh se erdhën brenda gjatë disa muajve këtu. Njëri që i Parlamentit Evropian, tjetri që i Partive Popullore. Pan gjithçka në vend. Edhe ja u them. Është e vështirë të besojnë ato që ndodhin në Shqipëri. I pan, i ndigjuan, i pan vetë, i veritatuar, i verifikuar. Ndaj edhe raporti është ky që tham, dhe unë ndala vetëm 2-3 gjëra. Kështu që ne marrim pjesë në këtë raport, kërkohet nga ne të marrim pjesë në Komision në Reformës Territoriale, të marrim pjesë në Komision në Reformës Zgjedhore. Jemi të përgatitur, kemi ekspertët më të mirë. Do bëjmë gjithçka për të mbrojtur interesat e qytetarëve të mbarë Shqipërisë në reformën territoriale dhe zgjedhore. Alda, është e vërtet që në protestë e fundit Skënder Balluku, një bandit pa ligje pa morali i Lubi Ballukut, që e mori nga thirrje pruri këtu, sepse duhet dini një gjë.
që pasim poshtë Edi Ramën dhe me dokumenta i tha unë të marrë me vete, sot ligjin për çdo gjë e bën Lubia. Imagjinoni pak, prisë se duhet ja u them këtë. A nuk dolën dhe sovën Ogerta Manastir Liun si kandidate? Po, e dini të gjithë. Ku është Ogerta? Zhduk Ogerta. Si u zhduk Ogerta? E shitoj zana, thot populli. Sa shitimi zanës është kur të prek zana ose të shikon keq. Kjo i thot me naivitet, i thot Belinda, thot, mundësisht, thot, se po bëhet shumë, thot, s'po kemi që themi qytetarëve, thot, jep si më thanë, jep dorëheq. Kaq mjaftoj. Dhe Ogerta u zhduk nga skena. Pra, ja u thash këte për të treguë se të gjitha pushtetet tani i ka marrë Linda e Surrelin dhe Belinda e kryeministrisë. Por, edhe kjo është e përkohshme, të garantoj, se ne nuk mposhtemi. Ne nuk tërhiqemi. Kjo është problemi i ju. Ne jemi të pamposhtur. Dhe do fitojmë. Ne do fitojmë. Këta janë një kalpsirë. Këta janë kalpsira. Janë zyrtar të kalbur, që kanë vjedhë qytetarë, që kanë vra, që kanë bërë veprimet më dhunshme, që jetojnë me banda dhe me krimin. S'kanë të ardhë me këta, do të shifni ju. Nuk do jetë e largë dita kur t'ja mbathin si mitë. Njeri pas tjetri. Sepse kanë krye krime. Dhe e dinë që s'kanë vend dhe i garantojnë që pasurit e tyre. Dhe ata vetë, ku do që shkojnë, do të vendosen para ligjit. Do konfiskohen, do të dëshkohen. Tani, lidhur me zgjedhjet e parti, Ismet, gjatë ka 2 muaj që në të gjitha degët e vendit janë zhvilluar me parimin një antar një vot zgjedhjet për kryetarët e degëve dhe përfundojnë brenda 2-3 javëve. Përsëri ne besojmë se vota juaj, se votimi juaj është rruga më e drejtë, më ndershme për zgjedhjen e drejtuesve tuaj. Ju duhet zgjidhni drejtuesit tuaj. Jo t'i caktoj kryesia, jo t'i caktoj kryetari. Përveç kësaj, janë zgjedhjet për kryetarin e partisë. Tani, unë do t'u garantoj ju që kur në këtë parti njeri për mendimin ndryshe dhe fjalën e lirë nuk do të ketë pasoja dhe nuk do të ndëshkohet. Kur? Ne, shikoni, historia e solli që ne të japim këtë provë në mënyrën më serioze, më të vendosur. Kur për rrethanat caktura ju një dishmitar, ne u ndam, u përçam, dole me motivin të bashkohemi në diversitet. Çfarë është bashkimi në diversitet? Në mendime të ndryshme. Dhe ja funksionoi në mënyrë të shkëlqyer. Pra, nuk mundet kushkur të psoj në këtë parti pse shpreh mendimin ndryshe. Por se cili për jush, çdo njeri për jush,
duhet të dallojë mendimin ndryshe me veprimin ndryshe. Mendimin ndryshe me veprimin ndryshe. Ti mund të shprehësh 100 kritika, por nëse ti vendos të kalosh në partinë tjetër kundër partisë tënde, ti nuk je më në këtë parti. Besoj se kjo është elementare. Ti punove për partinë kundërshtare. Ti kreve një akt armiqësor ndaj partisë tënde. Undave. Ky është normë standard për çdo parti demokratike në botë. Së dyti, Partia Demokratike ka vendosur që në vitin 2013 formen besohet se është më demokratike për zgjedhjen e kryetarit. Për zgjedhjen e kryetarit partisë një antar një vot. Unë ja u them ju me përgjegjësi të plot që janë pakica e partive në Europë që zgjedhin antarin e kryetarin e partisë një antar një vot. Pakica. Por pakic në rritje. Pakic që po rritet. Çka do të thotë është një trend i besuar, i pranuar dhe që po zën vend gjithnjë më shumë. Dhe me kryetarin, cili do që plotëson kriteret, është absolutisht i mirëpritur. Është i mirëpritur, do të jetë i mirëpritur. Natyrisht. Të përfaqësosh Partinë Demokratike, të mbrosh interesat e antarëve të Partisë Demokratike, së pari do të thotë të jenë ata që vendosin për ty dhe askush tjetër. Dhe jam këtu, unë ju them unë ju. Absolutisht motivi më themelor që riktheu Sali Berishën ka qenë ky. E pash konstatova se donin t'ja u caktonin kryetarin. Jo, i thash, kush në botë se bën dot këtë. Sa tjetë kjo parti do ta përcaktojnë antarët. Antarët. Se kjo është një çështje shumë e thellë. Është çështje e sovranitetit të vendit. Pse është çështje e sovranitetit të vendit? Ne që kemi jetuar në diktaturë, ne e dim që vendi sovranitet të brendshëm nuk ka. Sovranitetin e brendshëm e ka vetëm atëherë kur ka opozitë të vërtet. Ajo është. Sovranitetin e ka opozitë e vërtet. Dhe nëse marrin sovranitetin opozitës, vendos qeveria një fake, një shpith, një përfaqësues saj, populli nuk ka më sovranitet. Është çështje shumë themelore. Ndaj dhe duhet votoni ju dhe ai që kandidon nuk duhet përfaqësoj qeverinë, po duhet përfaqësoj ju. Besoj se jemi dakord. Dhe ju garantoj se kjo do zbatohet plotësisht. 100%. Në çdo forcë politike, ata që kandidojnë kanë disa kritere, duhet plotësojnë 1, 2, 3 kritere. Jashtë këtyre kritereve nuk mund të ecet. Dhe Partia Demokratike ka zbatur me përpikëmbëri, mos dëgjoni mediat, të cilat kanë ngritur një mal me shpifje, trillime, gënjeshtra. Për çfarë? Për një parti që voton, për të mbuluar faktin
se partia tjetër e ka në statut që kryetarin ta zgjedh një vot, por nga 2009 deri sot nuk ka antar socialiste, Parti Socialiste që ka votuar qoftë dhe njërë të vetme. Qoftë dhe njërë të vetme, ka zhdukur votën. Për të mbuluar këte, merren me dhe në diskutim gare, jo, zotëri, gara jonë është gara më e mirë, është zgjedhjet tona janë më të mira. Janë zgjedhjet që bazohen në një antar një vot. Antarët e Partisë Demokratike do kenë të drejtën e plot të votojnë në sekret të plot votën e tyre. Ky është përgjigja ime, nuk po ndalem se kam folë tani për ato rastet tjera si puna e tij të birësuarit të Ervin Saljani apo ndonjë tjetri, por kanë bërë zgjidhjen e tyre ata, nuk kemi fajne, ti je i bidhur. Ne kemi respektuar, ti ke respektuar, unë kam respektuar. Por nëse të kapin për leska të tjerë, është puna jote pastaj. Tjetër, që dëshiron fjalën? Po, jo, do të krijojmë një agjensi. Është e domosdoshme të krijojmë një agjensi mbasi shumat prallore të zhdukura nga kjo band hajdutësh janë 10 miliarda. Vetëm Lubi Balluku ka administruar me dorën e saj 12 miliard euro. 12 miliard euro. Vetëm sheshet e qyteteve kanë kushtuar, janë vjedhur 3 miliard euro. Nuk gjatë një vend të dytë. Prita një ditë, një grup studentësh tuaj, dhe njëri për i tyre, bën pyetje ata. Njëri për i tyre më tha, zoti Berisha, këtu një diplomat më tha që këtu ka korrupsion, po opozita e egzageron. Ashtu i thashu po, mirë, tani i thashu i dashur mik. E shoqëron të me ta ishte një ish bashkëpunëtori imi. I them tani unë do i kërkoj Akilit të çoj për të vizituar Sharrën. Dhe atje kërkoni të gjeni djegësin e Tiranës për cilën qytetarët kanë paguar 130 milion euro. Po të duash fatura dhe çdo gjë. Atje nuk ka as një tull të ti, as gjurë. Pastaj thash për të mos truar larg fare, ktheu dhe dil bashkë me shokët e tu dhe shoqet në Mzez. Aty do ndërtohej impianti i ujërave Zezat Tiranës. Një kredi bujare e qeverisë japoneze $120 milion ju akordua qeverisë shqiptare gjatë një vizite time në Tokyo. Aty namas nishan nuk ekziston dhe parat janë marrë. I numrova, i thash, Kunati e Rams, i Linda Rams. Kunati i Linda Rams, famozi Armand Frangu, ka marrë përsi për inteligjencën artificiale në Shqipëri. 75 milion euro. Kinesët e kanë bërë me 6 milion euro dipsikun. Tani thash, kërkoje, i thuj ati diplomatit, ma trego pak qatë GPT-n e Shqipërisë, apo Geminin, apo Claude-in, apo në një nga këto aplikacionet, ai nuk ekziston. Po ama parat që të gjitha në kontot e Lindës dhe Edi Ramës. Parat u dhanë. Pra, këto janë thërrimet, janë miliarda, e përmend në portën e Durrësit.
Nuk ka vjedhje më të madhe, më të paimagjinueshme. Shkon të paktën 4 miliard euro. 1.200.000 metër katror është vetëm toka tru. Tokë publike. Tokë e qytetarëve të Durrësit dhe të Shqipërisë. $12.000 apartamente ndërtohen aty. Në Dubai në 1.120 dirhams. Po ju, po qytetarët, do paguajnë 1 miliard euro për ndërtuar në Porto Romano, Port Njeri, 4 herë më të vogël se Porti Durrësit. Nuk ka vend në botë, që nuk e kap një qeveri të tillë me hujnë mesnate për ta flakur. Edhe ne do ta flakim këtë qeveri. Kjo është, do krijojmë një agjenci për identifikimin, gjetjen, konfiskimin dhe kthimin të qytetarëve të gjitha pasurive të vjedhura. Me kursime, thot, me kursime ndërtova vilën. Por si mund ndërtohet vila me kursime? Unë, absolutisht, që nga 90 deri sot kam patur rrogënër me të lartat. Po me atë rrogë kam arrit të ble një apartament 40 metra më të madh se atë që kisha duke shkit atë tjetrin. Nuk del. Si del? Po s'more kredi. Jo, me kursime, thotë, bëri vilën me kursime. Pra, këta me vjedhje. Këta i kanë ndërtimet me vjedhje, kanë llogaritë mbushura me vjedhje, kanë zhytur. Sot po lexoja. Se dëgjoni Edi Ramën, thotë. Ne, thotë, rritje 3.4%. Po ku shkon rritja? Xhepat tuaj shkretohen e varfrohen gjithje më shumë. Rritja shkon tek hajdutët. Sigurisht. Rritja shkon tek ministrat. Farefisin tyre. 12.000 shqiptar kanë në banka, në kursimet e përgjithshme të shqiptarëve 93% të kursimeve. Imagjinoni ju, 7% që mbeten i kanë 2.400.000 shqiptarë. Kjo është rritja, jo kjo është rënja, kjo është vjedhje e tmerrshme. Kjo është plaçkitja më e madhe që i bëhet një kombi. Ndaj dhe ne do bëjmë gjithçka të rikthejmë pasuritë shqiptarëve. Kanë një diskutim të fundit? Zotëria këtu? Po. Mirëmbrëma zoti Berisha, avokat Enver Shpata. Me qenë se jemi në përmbylljen e fushatës se zgjedhëm në parti dhe se afërmi janë zgjedhjet për pushtetin vendor, unë kam mendimin që të ketë sa më pak garë e më shumë përgjegjësi për të mbajtur unitetin, harmoninë dhe për të mbledhur, për të mbajtur larg hatërmendjet dhe për të mbledhur çdo demokrat se kontributi i tyre tashmë është i domosdoshëm. Dhe së dyti, me qenë se me datë 8 është protesta kombëtare e radhës, a është hapi i fundit i këtij kilometri dhe unë mendoj që propozoj që të përdoret një ndër 40 metodat demokratike të përballjes, ajo më e ashpra që të japim shtysën e fundit. Faleminderit. Shumë faleminderit për pyetje. Faleminderit për sugjerimin e parë. Do bëjmë gjithçka për një proces sa më konsensual, sa më të gjerë. Një gjë duhet t'u garantoj se ne jemi dhe po punojmë shumë për një front sa më të gjerë të përbashkët opozitar. Parti opozitar kërkuan nga ne që të heqim dorë nga sistemi i listave të mbyllura dhe të kalojmë në sistemin e listës hapur proporcionale të plot
dhe ne kemi pranuar këtë. E kemi pranuar këtë. Me një prag 4% siç e propozuar. Përsëri do bëjmë çdo gjë për frontin më të gjerë të mundshëm. Për këtë ju garantoj. Vetëm mos harroni një gjë. Edhe mos e harroni. Se një nga ligësitë më të mëdha të Edi Rams, i cili solli moralin kriminal të familjes tij në qeverisje, është përpjekja e tij për dëmtimin me çdo kusht të opozitës, për kompromentimin dhe korruptimin e saj, për coptimin e saj. Ndaj dhe duhet bëjmë çdo gjë për të sqaruar, sepse po marr një moment, në qoftë se ti apo cili do krahason Partinë Demokratike me Partinë Socialiste, dëshmon se çfarë je, një shërbëtor mjeran i Partisë Krimit. Në asnjë parametër këto parti s'krahasohen dot njëra me tjetrën. As në rezultate, as në parime, as në qëndrime. Por tani, që fytyra e Edi Ramës është bërë me zezë se bloza, që regjimi i tij është i damkosur, ai kërkon me çdo kusht të krahasohet me Partinë Demokratike dhe Sali Berishën. Ne, natyrisht, kërkon me çdo kusht, shiko me çfarë tamtamesh punëson. Mos harro pak zhurmën e Dash Sulës, një mercenar i turpshëm. Që është votuar nga populli i Peqinit për vite si deputet demokrat. Dhe tani për interesat ti të ngushta primitive bëhet objekt propaganda i Edi Ramës. Pra, një ndarje me këta duhet ta kemi. Do ta kemi shumë të, edhe njerë, më falni, ja u thash, përpjekja për të caktuar opozicës, ata që donë qeveria, ajo nuk do ketë sukses kur. Por t'jesh i sigurt, për ndryshe, me çdo njeri që donë të qëndrojë kundër Edi Ramës, jemi të gatshëm të bashkohemi. Po. Pa hezitim. Ju falenderoj shumë për pranimin tuaj dhe luftoj të bashkohemi me 8 maj. Zotëria më pyeti, tha, a është kjo hapi i fundit i kilometrit fundit? Do të them këtu, kilometri i fundit nuk është një kilometër i lehtë. Por pse e kam quajtur të fundit? Ta shpjegoj. E kam quajtur të fundit sepse nga viti 2021 e në vazhdim bën gjithçka që të na shuani. Mendo pak një gjë, se kur nuk u nënshtruam, atër përdorën një armë tjetër. Ti izolojmë këta. Ti izolojmë pse? Ne mbronim parimet të drejta. Ne mbronim vlera universale, mbronim interesat qytetarët. Pse donin ta izolonin?
por në 2 vite, nga forca politike më izoluar, jemi sot forca politike më mbështetur. Kur do njerë, nuk kemi patur këtë mbështetje. Janë 8 rezoluta që denojnë Edi Ramën, por që mbështesin ne. Mbështesin kauzën tonë, mbështesin qëndrimet tona, mbështesin përpjekjet tona. Dhe sot, edhe si një shpërblim, tu thëmë të vërtetën, kauza jonë që kemi mbrojtur, ka gjetur mishrimin më të plot në raport e Komisionit Europian. Ka gjetur mishrimin, ata do përpiqen ta fshehin, po se fshehin dot. Kështu që i kryem disa detyra pra. Na izoluar, dolem nga izolimi. E mbanin në qiell Edi Ramën, e kemi rrëzuar për tokë dhe plagos si bish. Nuk e mërë ma vetën. I kemi qëndruar. E morën Lamun, ja u morën. Tani i vodhën zgjedhjet. Ja u ngecëm në fyt. I kapën. Kam deklaruar. Do mbroj votën. E mbrojtëm votën. Vota nuk mbrojt me Kalashnikov. Por Edi Ramës, edhe sot ky raport i sotshëm, çfarë thot? I dashur mik. Ky raport thot se në zgjedhje institucionet shtetërore, linja midis institucioneve shtetërore dhe strukturave të partisë u zhduk. Pra zgjedhjet u zhvilluan në kushtet e partisë shtet. Damkosja më e madhe që mund t'i bëhet. Pra zgjedhjet ishin fars. E arritëm, bëri gjithçka, ta rrëzoi këtë. Edi Rama, që ta dini ju, thirrin zyrë kryetarin e misionit vëzhguesve. Dhe sikur t'ishte një bandit e kërstoi i bënte me gisht. Tregoti, si do t'i vërtetosh këto që e shkruaj në raport? Ai është një diplomat me dignitet, me integritet. Dhe ai ngeli pamend. Shifte një bandit që e kërcënonte për raportin. Bëri gjithçka ta rrëzonte raportin, jo që se rrëzoi, por raporti u plotësua me të gjitha ato që meritonte. Kjo është e detyrë. Po duhet ta bënim këtë patjetër. Dhe e bëm se kishim të drejtë, jo se ishim të mbifuqishëm. Jo. Por ne mbrojtëm një të drejtë tonë. Tani jemi në fush. Tani jemi në kilometre fundit. Po, tani nuk i ndahem. S'ka legjitimitet. Ky është i paligjshëm. Ky është i paligjshëm. Ky humbi legjimitetin me zgjedhje, humbi legjimitetin me Lubi Ballukun. Ndaj dhe ne do vazhdojmë. Në këtë mënyrë siç kemi nisur. Ne nuk marrim pushtet me dhunë. Jo kur. Ne vim pushtet me votën e lirë të qytetarëve shqiptarë dhe ju garantoj se e shpejt do t'jenë dita kur shqiptarë të kuptojnë, siç po kupton bota, se ç'përfaqëson Edi Rama, një kryetar të organizatës kriminale të qeverisë shqiptare. Faleminderit shumë.